Studimi i shqetësues edhe ngrohja me 1.5 gradë Celsius i të moshuarit përballë rreziqeve të rënda nga temperaturat e larta. Një studim i ri zbulon se temperaturat ekstreme mund përbëjnë për të moshuarit një kërcënim shumë të madh nga sa vlerësohej më parë. Edhe nëse temperatura globale rritet vetëm 1.5 gradë Celsius, krahasuar me nivelet paraindustriale, personat mbi 60 vjeç mund të ekspozohen ndaj stresit të rrezikshëm nga nxehtësia. Gjetjet e publikuara në The Lancet Public Health tregojnë se kjo grup mosh është veçanërisht e cënueshme sepse organizmi i të moshuarve has më shumë vështirësi në përballimin e temperaturave të larta. Me avancimin e moshës paksohet djersitja, shtohet ngarkesa mbi zemrën dhe enët e gjakut humbasin një pjesë të aftësisë për t'u zgjeruar në mënyrë efikase. Përpasoj gjatë ditëve me vap ekstreme, trupi e ka të vështirë të ftohet. Sipas studiuesve, për llogaritjet e deri tanishme të kufive të rrezikshëm të temperaturës nuk i kanë marrë sa duhet në konsiderat dallimet nëpërmjet grup moshave. Në kërkimet e mëparshme, pragjet përcaktoheshin kryesisht duke u bazuar tek të rinjt dhe më pas përdoreshin edhe për të moshuarit. Një qasje e tillë mund ta ketë paraqitur më të ulët se ç'është realisht rrezikun për këtë grup përfshir edhe problemet kardiovaskulare. Ekspertët vlerësojnë se të rriturit më të rinj, stresi i zakonshëm dhe nxehtësia mund të shfaqen kur ngrohja arrin rreth 4 gradë Celsius. Për të moshuarit ndërkaq, i njëjti kërcënim mund të paraqitet edhe me një rritje 1.5 gradë Celsius mbi nivelet paraindustriale. Në çdo shkallë tjetër të shtuar me temperaturën globale në temperaturën globale pritet të rritet ndjeshëm edhe numri personave të ekspozuar për periudha të gjata ndaj stresit të pakompensueshëm të nxehtësisë. Kjo gjendje ndodh kur organizmi nuk është më në gjendje ta ulë në mënyrë efikase temperaturën e vet. Në rrethana të tilla shtohen mundësitë për dehidratim, kolaps dhe rëndim të sëmundjeve që personi ka tashmë. Më të rrezikuar janë të moshuarit me sëmundje të zemrës, të veshkave ose me probleme të tjera kronike. Kërcënimi pritet të thellohet nga zhvillimi paralel i dy prirjeve, rritja e temperaturave globale dhe zgjerimi i popullsisë mbi 60 vjeç. Studimi parashikon se deri në vitin 2050 numri njerëzve që përkasin kësaj grup moshe do të arrijë afërsisht në 2.1 miliard. Pasojat pritet godasin më fort vendet me të ardhura më të ulta të mesme, paralajmërojnë ekspertët, pasi atje mundësitë për mbrojtje nga temperatura ekstreme janë më të pakta. Nëse ngrohja globale vazhdon të përshpejtohet, studimi vëren gjithashtu se disa rajone tropikale dhe subtropikale mund të bëhen gjithmonë dhe më të vështira për t'u banuar, sidomos nga të moshuarit. Përfundimi i ekspertëve është i drejtë. Valët e të nxehtit nuk duhen parë thjesht si dukuri të motit, por si një kërcënim serioz për shëndetin, pasojat e të cilit prekin në radhë të parë të moshuarit.